Të dhëmbë zëmra ty Ermal. Jo, sepse kam gjetur formulën. Shkoj ke mjeku. Tak shqetësimin e parë që kam, kështu që do të flasim ditën e sotme pikërisht për problemet e zemrës, le të themi rëndësia e saj në kujdesje, por ankrau tjetër edhe prioritetin që duhet kemi sa herë të drejtohemi mjekut dhe padyshim të jemi të shëndetshëm. Ndoshta format se si mund dhe duhet të jemi të shëndetshëm, do të diskutojmë tani që të gjejmë edhe rëndësinë e duhur. Patjetër, kemi kënaqësi sot të kemi mjekën tonë në studio, Eva Duraku, kardiologe, kënaqësi të kemi në studio. Faleminderit, kënaqësi edhe për mua. Mirë se erdhët. Tani, nuk e di nëse është shumë e rëndësishme, domethënë shumë e rëndësishme, kuptohet kujdesin ndaj zemrës, por a ndikon shumë mosha tek problemet kardiovaskulare, mirë thash? Shumë mirë. Nuk u ngatërruam. Jo. Sigurisht që mosha ndikon, është faktori kryesor, pra me kalimin e moshës të gjitha smundjet bëhen më të pranishme. Pra rritet frekuenca e shfaqjes në popullsi, por për smundjet kardiovaskulare ne kemi parë një trend që sigurisht që vjen duke u rritur me moshën, por fillon edhe që herët me raste. Pra na është ulur pak mosha. Po cilat janë arsyet kryesore për shembull? Mendoj që ka një multifaktoritet, domethënë për këtë problem. Sëmundjet kardiovaskulare nuk shkaktohen vetëm nga një faktor. Pra ka disa faktorë që mund ta shkaktojnë dhe një nga këto faktorët është edhe dieta që ne ndjekim, dieta që ne bëjmë. Pra, sa më shumë jetë sedentare dhe dietë jo korrekte, aq më shpejt shfaqen edhe ato. Aspektet e të ushqyerjes me pak fjalë. Po. Po sigurisht që ka dhe faktorë të tjerë, për shembull trashëgimia, herediteti, qoftë ne kemi. Këto janë të pashmangshëm, por po, janë të pashmangshëm, por janë të shmangshme pjesa tjetër, nëse ne kemi hereditet, pra nëse jemi të prirur për të pasur sëmundje kardiovaskulare, si për shembull, nëse kemi gjyshin babain që ka kaluar infarkt, ka pasur yndyrna të larta hipertension, atëherë kemi një predispozit, nuk do thotë që ne me do e mos do sëmuremi, por kemi një predispozit për të pasur probleme kardiovaskulare të kësaj natyre. E qartë. Kur duhet të shfaqemi tek mjeku, pasi kemi ato simptomat, domethënë, këto sëmundjet e zemrës pra lajmërojmë, domethënë kanë disa shenja identifikuese, simptoma? Po. Patjetër që paralajmërojnë, jo në të gjitha rastet, në moshat e reja ndonjëherë janë të papritura. Pra ne kemi dëgjuar që shumë njerëz, domos meshkuj në moshat mesatare, 50 deri në 60, mund të bëjnë dhe vdekje të papritura. Këto janë sigurisht disa gjëra që ne i shohim me shumë kujdes dhe nuk duhet neglizhuar asnjë nga simptomat që pacientët kanë. Dhe në këtë rast ne mund t'japim dhe një lloj shpjegimi, në qoftë se ata vërejnë disa shenja, si për shembull shtrëngime në gjoks, dhimbje gjoksi ose një limitim i aktivitetit fizik, pra diçka që ato i shqetëson, mendoj që është një zile alarmi, sidomos për meshkujt në këto mosha që unë thash, që ata të vinë tek mjeku. Pra, këto janë këmbanat e alarmit që edhe ne na shqetësojnë, sigurisht sepse ne jemi të prirur për të parandaluar. Sepse për të trajtuar mund të trajtojmë të gjithë dhe mund të kemi një rejt suksesi të varjueshëm. Por parandalimi është sfida jonë kryesore. E qartë, tashi, pjesa më e madhe e tyre, ju e theksuat që ndodhë sigurisht në i mosh relativisht të mesme dhe më pas edhe të lartë, por nga krau tjetër ka dhe shumë të rinjë. Pra moshat e reja kryesisht që në një formë mund tjetë trashëgimia, si kurse ju e përmëndu që okej, këtë është alternativë që nuk e di nëse gjendot zidhje në këtë rast, por duket më e vështirë, por në krau tjetër janë dhe faktorët e tjerë. Dani, për shambull, e marim që në mosh të reja, të rinë, si duhet të kujdese nëse ne japim disa këshida konkrete, për shambull, për të shmangur të problematika, që lidhe në tërsin e vetë me problemin e zemrës. Po, po, ne kemi dhe pacientë shumë të rinjë. Pra, kur themi të rinjë, 30-35 vjeqë, që mund të kenë kaluar dhe infarkt. Por këtu hynë në lojë dhe disa problemet të tjera, si që është për shumë konsumimi i duhanit edhe i alkoholit, ose ndo njëherë dhe i drograve, pra në moshat të reja, dhe kjo predispozon për probleme kardiovaskulare, si që është për shumë infarkti, sepse është një faktor reziku. Kështu që sigurisht, ata që mund t'jenë të prirur drejt këtyre problemeve, t'japin një mesazh që nuk është vonë për të bërë një ndryshim.
pasi është shumë e rëndësishme. Sigurisht që herediteti është diçka e pamodifikueshme, por hipertensioni, diabeti dhe yndyrnat e larta mund të jenë të modifikueshme duke u trajtuar në mënyrë kronike dhe duke pasur një kujdes edhe ndaj vetes. Sigurisht janë faktor shumë të rëndësishëm, sidomos hipertensioni, por që është shumë neglizhent në popullsi. Domethënë popullsia janë të pa informuar ndoshta mjaftueshëm ose neglizhojnë në drejtim të hipertensionit. Pasi unë kam 14 me 8, thot pacienti, dhe kjo është normale. Cilat janë ato shenja identifikuese të hipertensionit? Hipertensioni në një mas të madhe mund të mos ketë simptoma, prandaj dhe quhet vrasësi i heshtur. Por mund të ketë dhe simptoma, si për shumë dhimbje koke, tek ata që nuk e durojnë dot rritjen e presionit, mund të ketë marrje mendsh, mund të ketë një ulje të përqendrimit, pra nëse ata vënë re probleme të tilla, mund të bëjë një matje tensioni edhe në kushte shtëpie. Sepse sigurisht që tek ne ekziston dhe ai hipertensioni i bluzave të bardha, sigurisht ne nuk mund ta marrim parasysh një smundje vetëm nga një matje e çastit e hipertensionit, por nëse ne vëmë re vlera të larta të tensionit, atëherë mund të themi me plot bindje që ky pacient është me hipertension. Po, ndërkohë kujtojmë sigurisht edhe me konfirmimin tuaj dorësh, kemi mundësi që të kemi një lidhje telefonike në këtë moment, ne afishojmë numrin e telefonit në ekran, të gjithë ata të cilët duan të bëjnë pjesë e emisionit për të bërë një pyetje të drejtë për drejtë për doktor Resha, ne kemi numër që afishohet në këto moment, 022 25 60 29, ndërkohë numër është papagese, ju më telefononi për çdo shqetësimi që keni, ndërkohë ne vijojmë edhe bisedën në studio. Tani për ta zhdramatizuar pak, ata cilët kanë probleme me zemrë, vinë tek ju? Pra me dashurin flas. Vinë. Vinë edhe ata? Vinë edhe ata që nuk kanë. Edhe ata që nuk kanë. Jo, i pyetja ishte ata që kam probleme me dashurinë. Ja, si punem. Si punem me ajo pasherët dhe nuk e kupton pse të dhëm. Do kush nuk të dhëm, do nuk është patologji, është një patologji. Se bi duhet ta sjellim në fakt në këtë rast ata kanë probleme relative në zemrën. Të pjesshme, të ndryshme. Pjesshme, po, nuk janë rrahjet e zemrës, doktor Resha nuk mbajnë më, shpërthejnë. Ka shumë që vinë me rrahje të shpejta, kështu që duhet parë kjo pjesa e zemrës në thonjza, duke qenë se edhe shumë të rinj vinë edhe për probleme emocionale. Po një temë që mund ta prekim, mund ta diskutojmë pak në aspektin dhe sa ndikojnë edhe emocionet e forta. Patjetër, që ndikojnë shumë dhe stresi ndikon shumë, është një nga faktorët e rrezikut. Dhe vinë të rinj për shkak se mund të ndjejnë në thonjza aritmi. Pra çrregullim të ritmit, mund të kenë vërtet edhe çrregullime të ritmit të ndryshme, nuk përjashtohen, por shumica e moshave të reja përjetojnë edhe kriza të ankthit, përjetojnë probleme të panikut, pra nga arsye të ndryshme. Kështu që mund të jenë shumë të ngjashme dhe me problemet kardiovaskulare dhe ne shohim përdit, por sigurisht që nuk mund t'i neglizhojmë. Dhe ndonjëherë dhe fusim në lojë edhe kolegët e tjerë, siç janë neurologët, psikiatrët, nëse gjendja është e rënduar. Mirë, do më presim telefonatën në këtë moment, le të shohim se cila do të jetë pyetja. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Urime për emisionin. Faleminderit. Cila është pyetja juaj? Desha ta pyesja doktoreshën për një diçka, për një problem që ka. Po. Kam unë. Jam 54 vjet. Kam shpesh e shtërngim në gjoks, më shtërngon gjoksi, dhe më merë në mend, kam dhe shumë dhimbje koke mbrapa koks. Tensionin e matë gjithë një, edhe vete, 13 e gjysëm, 14. Në njerë ka ka përqyre më shumë, marë një hapje për tensionin që e lekanil. Shfar mund dhe të më thoni? Po, falenderit, oke? Atere. Atere, do të ambjullë që të pjojë në përmjet televizorit. Në regullë, të falenderojnë për telefonatën. Falenderit. Faleminderit. Atëherë ka disa shenja klasike në këtë rast të hipertensionit, siç i tha zotëria, dhimbja mbrapa kokës, marrje mendsh, mundet që në këtë rast të jetë një shfaqje e rritjes së vlerave të tensionit. Pra mund kemi një hipertension të çekuilibruar, kryqëzimi mund të duhet për shembull lerkanilin që ai tha, që është një medikament, edhe ta shtojmë si dozë, por gjithsesi ai duhet të vi për vizitë, pra duhet të shkojë tek mjeku i tij kurues, tek kardiologu që e ndjek. Përse për këtë shtrëngimeve, mendoj që është diçka shumë serioze për të marrë në konsiderat, për të parë në vazhdim, dhe zotëria në fjalë do të përfitonte nga një vizitë detajuar në këtë rast. Pra duhet patjetër që zotëria të drejtohet tek mjeku në mënyrë të tillë që të shohë se në çfarë situate
është shtrëngimet në këtë rast në moshën e tij, tek një person që vuan nga hipertensioni, pa. Që është 54 vjeç, probabilisht mund të ketë dhe yndyrna të larta, këtë nuk e dim, por një pjesë e popullsisë nuk i masin, mund të ketë dhe hereditet dhe këtë nuk e dim. Atëherë na çon të mendojmë që mund të ketë dhe probleme me qarkullimin e gjakut brenda në zemër. Pra, qarkullimi i gjakut ose që siç quhen enët koronare, janë shumë të prirura për të smurur te kjo kategori pacientësh. Prandaj ne kemi një sër ekzaminime që bëjmë në raste të tilla. Do të më presim një tjetër telefonat, një tjetër pyetje për sa i përket problemeve kardiologjike. Jemi në këtë patologji që sot e diskutojmë në studio. Le të shohim se cila do të jetë pyetja telefonatës. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ndërkohë që telefonata bëhet gati të jetë në studio, e kemi. Mirëmëngjes, dhe pyetja juaj, cila është? Po. Po, na dëgjoni përmjet telefonit, ju lutem. Po. Cila është pyetja juaj? Jam një qytetar nga Tetelena. Po. I kam vlerat e tensionit. Tensionin e madh për shembull e kam 14, të vogël e kam 6. Po. Na dëgjoni në telefonin, të lutem, mundeni pak zënë televizor. Më vete i madhi 15, ai nuk më vete më shumë se 7. Po. Më vete i marit 15, a i nuk më vete më shumë se 7. E si bëhet? E kuptuam pyetjen, doktoresha? E kuptuam. Mirë, faleminderit për pyetjen, zotrim. Ju lutem merrni përgjigjen nëpërmjet televizorit. Po. Atëherë në këtë rast bëhet fjalë për hipertension sistolik të izoluar. Pra kemi vlera të, siç tha, vetëm të tensionit të lartë, pra sistolikut, kurse diastoliku është brenda në normë, që i bie të jetë jo më shumë se sa 80 mm shtyllëzhive, pra 8. Sepse normalisht do flasim pak, do përshtatemi dhe me ato që di populli. Pra 12 me 8 është hipertensioni i zakonshëm, 11 me 7 është hipertension, është më fal tensioni me vlera optimale dhe mbi 13.5 kemi një hipertension stadi i parë. Në këtë rast tek 15-a jemi hipertension sistolik stadi i parë. Kështu që mundet sigurisht të fillojmë një mjekim për zotrin, por do të këshilloja dhe një përdorim të kufizuar të kripës, në qoftë se ai e përdor, pra dhe nga kjo mund të përfitonte dhe një reduktim të yndyrnave shtazore, një rritje të aktivitetit fizik dhe rënje nga pesha nëse është mbi peshë. Pra, nëse mund ta ndihmojmë në këtë mënyrë. Ajo çfarë ne po kuptojmë në këtë patologji, shumë e rëndësishme është regjimi ushqimor. Po. Një kujdes i veçantë në atë çka ne konsumojmë. Po. Kujdes i shtuar përsa i përket kripës. Ne nuk lodhemi asnjëherë të thoni që kripa është armiku jon kryesor. Në qoftë se vuajm nga hipertensioni, pra jemi hipertensiv ose kemi predispozita për të qenë të tillë, kripa na bën të mundur që të kemi vlera më të larta të tensionit. Kështu që tek një pacient që vuan ose që mjekohet me hipertension, reduktimi i kripës ulë edhe nevojën për medikamente. Kështu që kemi benefite, kemi përfitime shumë të mëdha nga reduktimi i kripës. Kjo vlen edhe për yndyrna shtazore, pra ato që vijnë nga mishi, nga gjalpi, sa më shumë që t'i evitojmë, aq më mirë është. Sigurisht pa eliminuar totalisht edhe nutrientët, sepse mishin ne nuk e eliminojmë dot. Nuk e rekomandojmë që ta eliminojmë plotësisht, por që mund të bëjmë alternativa të ndryshme të kombinimeve në dietë. Dhe pjesa tjetër është që ne të kemi sa më shumë perime dhe fruta në dietën tonë, duke u limituar vetëm tek pacientët diabetik, të cilët frutat i kanë sigurisht të limituara. Doktoresha, një pyetje në raport me ndoshta edhe me Redmin për të kuptuar sa dëm shkakton kafja ose pijet me gaz në këtë aspekt. Po. Pijet me gaz, sidomos ato që janë me sheqer, nuk janë të rekomanduara. Për asnjë, jo vetëm për ata që vuajnë, sepse ato predispozojnë për një rritje peshe, edhe për probleme me sheqerin, edhe tek ata që nuk vuajnë nga diabeti. Pra nëse ne konsumojmë rregullisht pije të sheqerosura, pra me përmbajtje sheqerit të shtuar, atëre kemi një predispozitë të shtuar për të pasur probleme me diabetin në të ardhmen. Përpos kësaj edhe një rritje në pesh momentale dhe probleme ndoshta më vonë të qarkullimit gjakut. Pra janë komplikacione që vijnë nga problemet e peshës dhe të diabetit. Përse e përket pjesës së frutave, thatë ju? Për kafe ne kisha nëse tepër, okay. Për kafe cilat në njëherë edhe te projmë, se kemi kohë dhe hajde fusim në i kafe tjetër. Okay. Për kafe, unë faktikisht nuk jam kundër,
konsumimi të kafes, pasi për pjesën më të madhe të njerëzve ajo nuk bën dëm. Madje kafja mund të ketë edhe shumë përfitime në organizëm, por në momentet që ajo mund të shkaktojë diçka, për shembull një rritje të vlerave momentale, të tensionit ose në qoftë se na bën të ndihemi pak më të lodhur për momentin sepse na shton rritje na rrit rrahet e zemrës, atëherë mundet që të mos e rekomandojmë. Mundet. Por kjo është diçka relative. Pra përgjithsisht ne jemi pro konsumimit të një ose dy kafeve në ditë. Okej. Mirëmëngjesi, telefonata e radhës, marrim pyetjen nga telefonuesi për doktoreshën tonë. Po, cila është pyetja juaj? Problemi im është tensioni i vogël që quhet në masën e popullsisë. Unë me gjithë se marr medikamente, ai më qëndron te 8.5-9. Ndërsa i lati është mirë, 11, 12. Dua të di çfarë ushqimesh mund të përdor për ta ulur këtë, nga se vjen kjo. Ju faleminderit se nuk do t'ju bezdis më shumë. Faleminderit. Faleminderit shumë për telefonatën. Po. Po. Tani është rasti kundërt me atë që ishte përpara, sepse kemi hipertension diastolik. Pra kur tensioni i vogël është më i lartë se sa norma. Kjo zakonisht vije të re tek pacientët që janë në moshë të re ose relativisht të re dhe tek pacientët që vuajnë me probleme të mbipeshës. Në këtë rast ai mund të përfitonte shumë nga lënia e kripës, pra sa më pak krip. Nuk po them zero, por sa më pak krip. Dhe sa më pak yndyrnë shtazore, një aktivitet fizik i shtuar dhe rënje nga pesha. Sigurisht që në qovë se këto masa të mara nuk bëjnë pun, atëre mundet që të shtojmë edhe dozën e ndonjë medikamenti. Specifik për të ullur këtë loj hipertensioni, pasi është parë që kjo është shumë i dëmshëm për zemrën. Zëre, gjatë gjithë bisedet ju keni përmend disa herë që kripa, shpesherë konsiderohet edhe si armik kryesor, por dhe jo fort e rekomandueshme. Kjo bëhet fjalë për persona të cilët kanë shqetësime të kësaj natyre, apo në tërsi të gjithë qytetarët do ta shmangin sa më shumë. Për shembull, jam një nga ata persona që çdo gjë dhe ëmbëlsirat i ha me krip. E kuptoj. Mendoj që për momentin nuk do të ta rekomandoja ta shmangje plotësisht, por nuk do ishte keq që të fillojë ta reduktoje pak, pasi me kalimin e kohës ajo mund të predispozojë për shfaqjen e vlerave të larta të tensionit. Sigurisht nëse ju keni një histori familjare dhe nëse keni predispozita për probleme të tjera, pra nëse kemi edhe faktor të tjerë shoqërues. Kështu që kripa nuk na bën mirë nëse e teprojmë. Nëse e teprojmë, qartë. Ne presim një tjetër telefonat në këtë moment, një tjetër pyetje nga teleshikuesi tan. Mirëmëngjesi dhe pyetja juaj, cila është? Mirëmëngjes. Po, cila është pyetja juaj? Ma, jam kam bashkëshortin dhe më ka dalë me diabetin e tipit 2. Komplet familja këtyre e kanë genetike dhe thjesht doja të dija që çfarë ushqimesh mund të përdor. Ai merr një kokër në mëngjes dhe një në darkë, sjofor, një mish. Merr një mëngjes, një në darkë. Ushqimet unë e kam reduktuar në maksimum. Frutat, përdor kivin edhe mollën jeshile. Këto dy lloj frutash, më ka thënë doktori këto në lushnjë, nuk e di tash. Po vetëm thjesht doja të dija në qoftë se e ka mundësinë doktoresha të më thuaj shpesh vetëm një minutë shkutër do të dija. Patjetër. Drekë ndarkë. Po, faleminderit shumë për telefonatën. Faleminderit shumë dhe juve, rrof shumë faleminderit për telefonatën. Zotria vuan nga diabeti, sigurisht që nuk është një sëmundje kardiovaskulare, por është sëmundja e sheqerit. Por është një nga faktorët kryesor për shfaqjen e problemeve kardiovaskulare, kështu që dieta është shumë e rëndësishme. Zakonisht mjekët që merren me diabetin japin një dietë të detajuar, por për të ndihmuar zonjën mund të themi që dieta duhet të përmbajë sa më pak karbohidrate. Nuk po them që ajo të peshojë çdo gjë që i jep bashkëshortit ose ai të limitojë konsumimin e të gjitha ushqimeve, por ato që përmbajnë shumë karbohidrate duhen evituar dhe duhen ngrënë në sasi relativisht të vogël, siç është për shumë buka, makaronat dhe orizi, dhe asnjëherë me njëra tjetrën. Kjo është shumë e rëndësishme. Nëse në një vakt kemi bukë, nuk mund të kemi makarona. Pra, në të njëjtën kohë. Dhe kjo është vlen dhe për orizin. Sigurisht që do ishte shumë mirë nëse ai do të konsumonte sa më shumë perime. Perimet kanë një indeks glicemik shumë të ulët, pra nuk përmbajnë sheqer dhe nuk janë të afta për të rritur sheqerin. Kështu që një sallatë për çdo vakt, sallatë e madhe, e pashoqëruar me krip dhe me pak vaj, do ishte shumë mirë për rasin e zotërisë. Për pos këtyre
dietës, do me thonë, dhe këtyre këshillave, mund të them që ai do profiton të shumë për uljen e sheqerit edhe në qofse do të ecte. Pra, aktiviteti fizik dhe shtimi aktiviteti fizik bën shumë mirë për uljen e sheqerit në gjak. Mirë, ne kemi mbërritur në fund, doktor Esha, faleminderit shumë që përcollët të gjitha informacionet e duhura për këtë patologji shumë të rëndësishme për ne. Faleminderit që pritët pyetjet nga publiku. Faleminderit, për mua ishte kënaqësi. Kënaqësi gjithashtu dhe ditë mbar. Faleminderit.